Një prej rrugëve më të vjetra të qytetit të Durrësit, ajo pranë kodrës së vilës në lagjen numër 2, është lënë në harrest të plot nga pushteti vendor. Dikur është shtruar me kaldrëm dhe tepër panoramike për vetë pozicionin ku shtrihet në kodër, sot është katëndisur si shteg kalimi për banorët e zonës dhe te e të dëmtuar, jo vetëm nga mosmirëmbajtja, por edhe nga një sër ndërhyrjesh pa kriter ndër vite. Kjo rrugë lidhet me disa rrugë të tjera kodrinore që zbresin në rrugën kryesore Aleksandër Goga, e kalon përmes një komuniteti banorësh autokton dursak, të cilët për televizionin Adrianet shprehen se janë të zhgënjur nga premtimet e pambajtura të pushtetarëve lokal për rregullimin e saj. Po rruga ka kaq vjet, nuk është shtruar as mirë mbajtur ndonjë. Po ne gëzojmë kur na vin zgjedhjet kështu edhe në rrugë zhavar, hani natë me njëri tjetrin ata. Në rrugë po s'pa hani natë që na shtrojnë. Kështu me betona, me asfalta, ti bëjnë kanalizimin. Ka vënë dy poçë dritë kështu. Edhe gjësendi. Po shqyqyr vinë zgjedhjet, ja do vinë prapë që të në a thonë. Se nja dy erë ka ardhur e i ka thonë do t'ja ushtroj. Mile, mbaj mende një qift plegjër shkëtuti, ama në kryetar nuk du më gje vetëm që në shtroj rrugën, ja bënda i plaku. A i vdi që ja galen amanet plakës. Po mos në vdes e plaka dhe ngelli amanet i këshu pavajtur. Pra vetëm premtime? Vetëm premtime, i hajde. Të lagja më tanë atje kanë dalë ujrat e zeza për turp zoti, se si rrinë edhe banorë. Po më gjithë në shtrohet rruga, është marrë disa herë që do shtrohet asirë s'ka në ardhë me shtru këtë rrugë. Pra ka pasur vetëm premtime? Vetëm premtime kanë qenë të shumëta edhe së është realizua si gjë. Edhe neve kemi gjithë këto kohë, do me thonë një 4 vjetë po që s'kena, shifi si është këtu, plot me kaldrame. Ne hemi gjithë kohë fare këtu që përjetojmë legjë ma vjetër, edhe asë i gjësë bo. Bo 4, që them, 4, ju 4 vjetë që premtojnë, 4, i thënë 8. Asë i gjësë këmë bo, shive, legje ma vjetër e Durrësit. Ku blokot rruga ne, vikë ne, kuptën? Po shqesimi e kemi kërku tisa herë këtë rrugë, kanë ardhë, jemi janë ku dhe në bashki, kanë ardhë, e kanë prish me punimet e zot njës Dago, që bërë dy palate këtu, edhe s'ke pas asë një loj përgjigje në këtë gjanë. Rruga është si mes jetë, si vendë dhe popëj. Jemi janë ku për 50 metra rrugë, s'po bërë asë i gjanë. Ne për ne s'ka asë një loj përgjigje nga bashkia. Rehabilitimi dhe sistemimi i kësaj rrugë, jo vetëm që do t'i shërben të një komunitetit të gjërë banorësh, por do t'i rikthente dhe një pjesë të historisë dhe identitetit të Durrësit.